Për shëndetje youtubera, unë jam Shuki, jena këtu me Borussia Dortmund edhe Real Madrid Champions Liga. Borussia e këthejmë topin të su të mbrojtja e vetë, po të tërë sulmi Realit me marë topin kur gjo. Shkojmë me Luka Modric, Bill, të në tërë dishkar me bo, po kur gjo, kur gjo, kur gjo. Vetëm panika ke, të kushe mërë topin, hëndë. Ta ta o tome. Shka... U tranu lojtare i Realit. Mbroj... Parkire dhe mbrojtja Borussia se kap topin. Momentali shto që e ka mor topin. Shto që e ka mor topin. Ronaldo tentor për gol. Mere mërë. Benzema. Për lart me... me mbrojtje në... Borussias. Çfar vole për krosin po kur gjo shok. Kjo ke vetëm një dzemje. Portieri Borussias Ronaldo Slun me vazhdimisht vazhdon me pasat me mbrojtjen. Po sulmi Borussias ta shumë mirë të shku. Të kalu tre lojtarë të Realit i kalon edhe tenton me merë mërë topin edhe Borussia fiton 1-0 1-0 Realit tenton me u po hupi po huk shop ta shi ka zërë shka du të me bo sa shto të dhe mirate sa shto dhe mirate shkojmë apet. E lypshin topi, po Benzema të ike vet me shku. Shumë miro të shku Borussias, momentalisht. Borussia... E këthen topin me sfush, lojtarët e Borussias. Shkojnë me lojtarët e Borussias, me shkojnë në sulj. Vazhdimisht topi është për... Lojtarët e Borussias e kanë... Granit Xhaka tenton me shutu edhe e upin topin mirë është. Granit Xhaka tenton topin me marë po sënë për jasaj. Shkon Borussia vazhdimisht me surmu në god Realit edhe ku gjo. Pashdimisht pësur me në shumë. Iker Casillas tenton mes fush, po lojtar të Realit që përshijet së përpan sot vullnet me lojt. Borussia të sulmu shumë mirë. Te për mirë, po Iker Casillas e mërë topin e mbron edhe shkon të tje. Shansa është fenomenale. Mbrojtja e merë e bombudal. Asë t'i sunë bejt ashtë Realit në gol, përveç njo Toni Kroos shka e patë ma herët. Ta shë ka Gerrit Bale. Bale, Bale tenton me bot një shka. Bale poja merë sulë mbrojtja e Borussias e qënë topit të sulmi. Sulmi jo të tentu me të medon gol, po jo. Pepe e topin Bale. Bale tenton qëtu me bo këtë gjest, po mbrojtja e Realit është e Borussias është shumë e mirë se mu kam përzi goja, tash mu kam përzi e këthen topin të mes fusha. Modric krosan, Modric kur gjo Benzema tenton me kokë, po s'ka fundet topin e ko partieri Borussias. Golmani shkon me dhun pas të brojtja. Brojtja e merë Ronaldo e merë topin. Tenton minimu edhe 1-0. Ronaldo ka bo asist, Benzema halon gol. 1-1 shok, 1-0 mash. Benzema gëzohet tash
Gjepin 200 euro që ka lënë vol, po shkojmë me të tip tjetër. Shkojmë, Pepe, tenton, e marë Bailey topin mes dy lojtarve, kthehet Bailey për tentim, kush e pa topin e up topin. Bailey shumë mirë ka imaginu po ka si ka dhes. O, korneri i Real Madridit edhe Elni Korner. Bravo. Do këtë Elni Korner e këtë nëzër. Po. Cross central. Në Ronaldo! Kju, vole! U shoba këtë. Shka po. Shka po të aver për zotit. Beautiful day. Ti shojmë. Lojtar të mes fushës të Borussias e merë topin, mos e leme ta marë, lufto theja kom që ose duhet, jepja Ronaldos. Qfar gole shumë, kjo është Euro 2018, Euro 2020. Kupina pak qaj më gjesin. Qfar gole as vetë Ronaldos e ka dit, që ka bo. Ta këshurim këtë replay. Qëni. Këthejet këtu. Tenton Averi Knera. Shuton. Këta dytë përlon me partijerin zdin kush me mërë topin. Pason. Ronaldo me vole dhe jep gol. Me vole. Ba, ba, ba. Dojna këto me puti qysh si. Së si. Orën se i qëtu. Goli ma i mirë. Gol, fenomenal kalon Ronaldo, shkojmë me 2-1 për Realin. Lojtarë të Borussia si në të ju vullnetin me lutë lojen. Benzema s'ka fuqi me gojt, i ka bo Averi do vjetë. Këthen topin të mbrojtja e Borussias, tenton poshtë, krosime. Shumë mire ka pasur po faullë në sulm. Faullë në sulm. Mirë është. Me vanu kohën. 2-1 po fitojna për anin. Pjesa por kryet me 2-1. What's next? Pa, tenton Culmi Borussias. Mere topin. Jepja që ati posht. Bili tenton me kalu këto, po jo. Every day in shuffle. Ronaldo! Tentimi shumë mirë. Faullë në sulë edhe dërzojnë lejtë të rallë. Tenton kuj po ku gjo. 0-0 u krykua. Shkojmë me njerë me pjesën e dytë. Shikus të dashur. Se shtatë që? Pepe, Rodriguez, Ronaldo, tenton me... Mere more këthëuni, Xhaka, Culmi, Rallit dhe 3-1, kush ke kuj Averi? Toni Kroos, Luka Modrić me frizurën e ti, jeri ka flok të gata, besi ka shkurta. Shkojmë këthëm me loj, 3-1, Champions Liga, ku me ekipën më të mirë në botë. Nuk o Real Madridi për mu për ekipa më e mirë në botë. Miloni, Tasho Baemi, edhe Miloni në pëtë e du. Faullin Sul, Begoqi, pason, këthen a pëtë e Begoqi njët i Borussias, dhe e këthen të mes fushori vetë. Sa veta ju nërzu, Ronaldo të u qudit, që kanë i të bomë rëlasnit e mi. Ade, tenton
Den tonë lojtori Bayerni t'i shka me bo, po jo. Nein, otuna zi kjo averi Bayerni, shakum thonë lojtori Bayerni ten tonë. Sulmi i Borussia Sumiru të shku shumë mirë, po së najopin gol. Qika është plaj mu kërën? Qëpar gol e përkëmë gol, marë e. Ka hypi morë kjo kështut? Qëpar gol e përkëmë në shokë, i pak qaj ule. Qëpar gol e? Që ku ka kësy këj? Me pet. Gol i mirë. Shkoj me Luka Modric. Luka Modric, Xhaka. Eko, Rafael Sulmi Borussias, po e merë mbrojtja Reali. Shkoj me pasin tjetër. Për 3-3, po jo. Nein. Shko 3-3. Shkojmë halate në centrojmë, pasojmë, krosojmë. Granit Xhaka. Shko të bomën. O, falni. Zdeshta. Ale, Ronaldo, 7 sekunder 2-4 lojtarve. Ronaldo shumë është i mirë dhe bon, kësi gjest. Kësi gjest bon. Benzema, 2-4, 2-4. Benzema, Benzema. Bravo, Kingi, King kom Benzema. Ka mujt vetë pëllon Ronaldo? Po jo. Ajo, shok. A i gjithë kune e topin. Ta është që. Në zema ka të e tuti shka po si ka të skales që e për skales si që. Ka për bac. Tentoj edhe ky. Ti që e ky, e merë topin, kape. Kape. Po hinë një që ka ngërë bukë me lujtë, se po dhëtë me lanë gollë. Dy golla po dhëtë me alo realit. Ta shë ndishka me në që të të të. Shkojmë me partjerin, me Iker Casillas, e kalon një lojtarë. Marcelo up topin. Toni Kroos. Qati nërës. Shtarqit. Shtarqio Ronaldo. Ka tentu shumë mirë po jo. Mbrojtja e Borussia shumë është. Pasha kumbo. Kesh paka mbroj. Takto e mësova një taktik 3. So faul. Nuk është faul. Shka të bomba kjo? Shka të bomba ref? Sulmi shumë i keqë realit. Ka e të bomër e këta? A, po pofitoj për janin. Po janin këtë dhe të janë që jenë të fitu. U, krysho. Arë me nga që ka për që këtë video. Masërë me like, share, comment, subscribe. Edhe kjo ekipa më ka u kry puna këtë dhe. Tink-ring, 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 tink-ring.
2 me 4, Reali fiton. U dhe Borussia gjështu që shok për mërbene që do të qëmë këtë video. Masarë bërë like, share, comment, subscribe, dhe të këtëm shemi video tje, video në arshën, futbol, e kitë. Bye bye.